Në një moment u shkatërron çdo gjë. Atë u zbulos mendja, kur boni 5 vjeç. Të numërosh ditët ndërsa tumori përparon pa mëshirë. Këto janë sëmundje të cilat sëmurin gjithë familjen. Në periudhën e fundit të jetës, ato pacient ka nevojë për kujdesin paliativ. Si është jeta e këtyre të sëmurëve, ndërsa presin fundin e afërt? Të mendosh që fundi është i afërt dhe ato të shpresojnë për jetën akoma. Pyetja e zakonshme është kur do shërohen, pse s'po shërohen? Historia e një vogëlushi vetëm 6 vjeç. Dhe lufta e familjes që refuzon të dorëzohet parashikimit të mjekëve për 10 ditë jetë. Shpresa vdese fundit. Një him të shpëtoj. Të dielën, ora 20, Zoom in.